edhe në qytetin e Durrësit, afati vetë deklarimeve të ndërtimeve pa leje ka përfunduar, sipas afatit ligjor me 30 shtator. Gjatë periudhës 2 muajore kur që shpallur zyrtarisht edhe shtyrja afatit për këto procese, për të dhënë mundësi regjistrimi personave që jetonin në emigracion, janë regjistruar pranë lëvizjes në Durrës rreth 2500 ndërtime. Duke ju referuar drejtorit e lëvizjes Flamur Gjuzit, numri i përgjithshëm ndërtimeve pa leje në qarkun e Durrësit arrin tashmë në 70.000 objekte. Nga ana e detyrisë Aloizmi Durrës është bërë një punë goxha intensive për sa i përket pritjes së qytetarëve për vetëdeklarimet e tyre, si në Fushkruj, ashtu në Shqiak, po edhe në Durrës, dhe vetëm gjatë kësaj periudhe 2 muajore janë regjistruar rreth 2500 vetëdeklarime të reja. Shtuar kjo dhe shifrave që arshiva jonë ka pasur më përpara, shkon që për qarkun e Durrësit përfundimisht janë rreth 70.000 ndërtime informale pa leje. Gjatë kësaj periudhe ka vijuar normalisht dhe procesi i legalizimeve, duke arritur që të legalizohen dhe pajisen me dokumenta të plota, tërësisht rreth 10.000 banesa.